Telefonata. Mirëmëngjes Aldo. Kush jeni nga Blisti? Tani po. Flamurin nga Tirana jam. Mulo, si dukesh ti? Mirë, si ke kaluar? Mirë, mirë, mirë. Kënaqësi e madhe për ndaj që të flas me juve. Sot mua bëhet më ballë përballë të shikoj. Aha, më thuaj vllai. Unë mendoj Aldo për temën që ishte, mendoj që duhet ta marr një pastruse. Pse? Do të thonë nuk ka rëndësi se kush, po rëndësi ka argumenti. Pse? Argumenti për këtë se pastrusja është Zoti i ka bërë të barabartë të dy. Si pastruse në datë që bën shkollë. Po kanë ndonjë lloj, sigurisht. Dhe mendjen ja ka dhënë si ja jep Zoti themi ne. Dhe unë mendoj se pastrusja është më pastron mbetje, çdo mbetje pastron që mund ta jetë ai që bën shkollën ose dikush tjetër. Po ai që merret mban lekët tua? Apo i mban vet? Se kuptoj këtë që mban lekët tua si. Do të thënë, ti fut parat në bank apo jo? Po. Ai menaxhon këto para. Po të kuptoj, të kuptova tani. Të kuptoj, një menaxhon këto para. Po ai do të thënë që po se pati ambientin të pastër, nuk mund të punoj dot ose mund të dal për jashtë, dhe pastrusja është ajo që jep rehatin. Po unë mendoj këtë që po të ishte paga më lartë e pastrusës. Po. Nuk do ta linte ai që ishte me shkollë. Prap do t'i bënte klavë dhe pastrusja do gjente një. Do mete rrogën atij edhe pas kurse ai do mete rrogën e pastrusës. Do vinte ai do ta ulte vlerat e veta. Do, ky është argumenti. Dhe do shkonte pastrus. E kuptoj. Mirë valla, faleminderit shumë për telefonatën. Të përshëndes Aldo. Vetëm mbarsi, rrofsh. Telefonata i mëngjesit. Mirëmëngjes Aldo. Kush jeni nga Blisti? Jam Lili nga Durrësi. Moj Lili, si dukesh ti? Po, mirë, ju mirëni. Mirë, ko e bukur të kurës, a? Unë kam bërë edhe punë mendore edhe punë fizike. Aha. Po, s'kuj se gjusë për gjusë, jam pensioniste tani. E qartë. Dhe është shumë, shumë e vështirë puna mendore, Aldo. Po, sigurisme? E, kështu që puna fizike është e vështirë, të që këto vite që të tranzicionit kalova, do më thënë, nga zyra në punë fizike, dhe është shumë e vështirë puna mendore, mendoj. E qartë. Se e kam provuar vetë. Të dhe më shumë. Kur bonin bilancet e këto, në dhinë të koka, nuk dhinë të ku ishiu. Edhe dyta, kam tre fëmijë me shkollë me matë kompletuar, do më thënë, dhe ekselent kanë qënë, të tamam dhe në të mirë, dhe kur mendoj që kishin provimet ato, mua ju ishte orekti të qetësuara, e kam ndjerë, aq shumë, sa nuk di si ta them. Kështu që puna mendore duhet vlerësuar, mendoj. Pa diskutim. Shumë, pankjeret, po, gjithë të mirat. Faleminderit, telefonatë tjetër, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Aldo. Kush jeni nga Prishtinë juve? Mira nga Fieri jam. Mira nga Fieri, the? Po. Mira, si dukesh ti, Mirje? Mirë, juve s'kaloni. Dërta një, jo dhe i shkej, qërë dore dashur? Disa të flasë për tema. Pa tjetër, që është edhe fjallë, po. Për tema, bankieri nuk diskutohet që është punë e lodhshme dhe duhet të vlerësohet. Aha. Apo nuk duhet të harojmë dhe pastrusi. Pa sigurisht, s'po e harojmë njeri, po. është punë shumë e lodhshme. Po e di? Shumë e lodhshme dhe mendohë pastrusit që pa punojnë natën. Lërë, orë pa orë. E tyre dhe ngrihe natë për natë për të qënë qyteti i pasër. E qartë. Pra, kush duhet, cila duhet të pagojnë më shumë? Sikur dhe gjithis mos të pastrojë qytetin me lërë, në nazëgolera. Po, po. Pra ndaj në themi që dhe pastrusi nuk duhet të lënë bazdore. Po, nuk po e lënë njëri bazdore. Ideja është cila duhet të pagojnë më shumë? Bankieri apo pastrusi? Pastrusi për mendimin tim. Po, për mendimin tim, po, sepse një natë ngelesh pa gjumë kur ke një pjesar të familjes e ke pa qef, rritër natën pa gjumë. Po, pastrusi që ngrijet natë për natën. Lëre. Pra ndaj që është një sakrifit shumë e malë. Pa diskutim. Mirë motor, falenderoj shumë për telefonatën. Rofshi dashur. Shumë të mirë. Gjithë të mirë.